Vlor 27 nëntor 1982. Vlora në vigjilje të 70 vjetorit të shpalljes së pavarësisë. E ndruar prej shekuish, agoi më 28 nëntor 1912, ajo ditë e bardhë për të cilën kishin luftuar brezat të tërë. Drejt Vlorës u drejtuan atëherë syt e mbar vendit, e mbar kombit. Për të pritur festën e flamurit, Vlora kishkohë që ishë përgatitur, zbukuruar e veshur me petkun e festës. Sheshi i flamurit, rrugët e Vlorës umbushën me gëzimin e festave. Ishte gëzimi i zemrave të gjithë shqiptarëve që emrin e Vlorës e lidhën me emrin e Ismail Qemalit dhe me ngritjen e flamurit. Në vënd të delegatëve të 70 vjetëve më parë, në Vlorë erdhën bitë dhe nibrit e tyre nga të gjithë krahinat e Shqipërisë. Ata erdhën ballë lartë me një krenari të madhe kombëtare se Shqipëria mbas 70 vjetësh i ka përzeu ëndrat dhe përfytyrimet e Sami Frashërit dhe të gjithë mëmdhetarëve të shquar. Kronika e ditëve të festave në Vlorë ishte e mbushur me veprimtari nga më të larmishme. ...28 nëntor 1982, ora 10. Sheshi i flamurit është mbushur si rallë herë me mira e mira vetë. Fjallën e rastit e mbajti shoku Adil Çarçani, i cili përshëndeti në emër të Komitetit Qendror të Partisë, Këshillit Ministrave, Këshillit Përgjithshëm të Frontit Demokratik të Shqipërisë dhe personalisht të udhëheqësit të dashur të partisë e të popullit ton, shokut Enver Hoxha. Në fjallën e ti, shoku Adil Çarçani, duke folur për Vlorën si një vatër e zjartë e luftës për liri, ku patrioti i shquar Ismail Qemali ngriti flamurin kombëtar dhe shpalli pavarësinë e Shqipërisë, theksoj se shpallja e pavarësisë ishte një ndër fitoret më të mëdha në historinë tonë kombëtare, që kurorëzoi përpjekjet e popullit tonë dhe të adhëtarëve rilindas kundër shtypjes osmane, luftën e gjatë për lirinë dhe pavarësinë e vendit, për krijimin e një shteti shqiptar të pavarur. Më poshtë ai u ndal në disa momente të tjera të historisë së popullit tonë, si lidhja e Prizrenit, lidhja e Pejës, kryengritjet e mëdha shtyrimtare të viteve 1910-1912. Në këtë luftë, tha shoku Adil Çarçani, morën pjesë aktive danglia e Rafshit i Dukagjinit, fusha e Kosovës dhe Myzeqeja, Labria dhe Malësia e Tiranës, Dibra dhe Malësia e Madhe, të gjitha trevat shqiptare, të cilat vunë gurë në themelet e pavarësisë së Dheut, duke i çimentuar ato me gjakun e bijve të tyre. Mbas i foli për padrejtësitë mëdha që u bën shqiptarëve nga fuqitë mëdha të cilat prenë më dysh trupin e Dheut ton të dashur, pasi foli për revolucionin demokratiko-bërgjes të qershorit 1924 dhe për momente të tjera të rëndësishme të historisë së popullit ton, në përmjet materialit të pasur të këti muzeu, i cili është freskuar në kuadrin e 70 vjetorit të shpalljes pavarësisë me dokumenta dhe objekte të reja, udhëheqësit e partisë dhe të shtetit panë me kujdes punën e mirë të bërë nga punonjësit e këti muzeu për të dhënë sa më të plot në përmjet materialit të ekspozuar luftën me cilët solën 28 nëndorin e vitit 1912, shpalljen e pavarësisë së Shqipërisë. Në mbrëmjen e datës 28 nëndor në Palatin e Sportit të qytetit Hero të Vlorës, u dha një koncert festiv, ku merrnin pjesë grupe amatore e profesioniste nga rrethet të ndryshme të vendit. Në këngët dhe vallët e bukura të popullit ton, të ekzekutuara me nivel artistik, pasqyroi patriotizmi i lartë i popullit për liri dhe pavarësi.
u shpre me gjuhën e artit ton të bukur popullor jeta e lumtur e ditëve tona. U shpre në këto këngë dhe valet bukura dashuria e pakufishme për partin dhe udheqësin ton të dashur shokun Enver Hoxha.